Si fillim dua të kujtoj pak se çfarë kemi qenë duke bërë të fundit, siç e dini, ne jemi kthyer tashmë te seria mesazheve nga letra e Romakëve dhe javën e kaluar kemi ndalur te Romakëve 12:1 deri në 2 dhe aty kemi mësuar se si duhet jetojmë në marrëdhënie me Perëndin në përgjigje të Hirit të tij shpëtues në jetën tonë, i cili përmes shpajsimit që kemi marrë me anë të besimit në Krishtin, ai ka na vendosur neve në një marrëdhënie të re me veten e tij dhe njëkohësisht ai na ka çliruar neve nga dënimi për mëkatet tona dhe na ka çliruar njëkohësisht edhe nga pushteti i mëkatit, nga fuqia e mëkatit në mënyrë që ne të jetojmë një jetë të shenjtë dhe të pëlqyeshme për Perëndin. Pra ky hir që na ka shpëtuar neve na thret që t'i paraqesim trupat tonë si flitë të gjallë, të shenjtë, të pëlqyeshëm, të pranueshëm përpara Perëndisë, për t'u bindur atij dhe për t'i shërbyer atij në mënyrë flijuese. Dhe jo vetëm kaq, por ne mësuam që ky hir na thret neve, na jep neve hirin që të ndalojmë së lejuar i botën të na drejtojë neve ose të na tregojë neve kush jemi dhe çfarë ne duhet bëjmë dhe njëkohësisht të lejojmë frymën e shenjtë të na transformojë neve me anë të fjalës së Perëndisë, duke zbuluar se cili është vullneti i Perëndisë në fjalën e tij. Pra si ne të shenjtërohemi. Dhe pra gjëja që ne u fokusuam është ripërtëritja e mendjes tonë. Pra ne shenjtërohemi, transformohemi përmes ripërtëritjes së mendjeve tona. Por ndërkohë që ne shenjtërohemi përmes ripërtëritjes së mendjes tonë, ripërtëritja e mendjes ku do të fillojë dhe ku na drejton fjala e Perëndisë? Na drejton neve të ripërtëritja e mendjes në lidhje me veten tonë, në mënyrën si mendojmë ne për veten tonë, në mënyrën si mendojmë për kishën dhe në mënyrën se si ne mendojmë për dhuntitë tona. Kështu që në këtë kontekst të shenjtërimit që ne kemi folur, ne kemi fuqinë që t'i themi botës jo që të mos na modelojë bota sipas modës së saj, të mos na tregojë neve kush jemi, as të mos na tregojë neve se çfarë duhet të bëjmë, por duhet të transformohemi thash përmes ripërtëritjes së mendjes tonë. Edhe së pari thot apostulli Paul, ripërtëritja e mendjes tonë fillon pikërisht tek vetja jonë. Pra si mendojmë ne për veten tonë. Pyetja ime është kjo. Pyetja drejt për drejt. Apo e lëm botën të na tregojë neve, apo e lini ju botën të tregojë juve se kush jeni, edhe çfarë duhet të bëni, dhe po ju tregon juve që madje problemi që ju keni, problemi juaj më i madh kryesor është që ju keni një vlerësim të ulët për veten tuaj. E keni dëgjuar këtë gjë? Bota na tregon neve që problemi ynë më i madh është se ne, arsye pse ne vuajmë është sepse kemi një vlerësim të ulët për veten tonë dhe ne duhet kemi një vlerësim sa më të lartë për veten tonë në mënyrë që të na shkojnë gjërat mirë ose të ecin mirë në jetë. Pra çfarë po na mëson bota në lidhje me vetveten? Si mendojmë ne dhe çfarë duhet mendojmë ne për veten tonë sipas shkrimit? Çfarë na mëson shkrimi në vetvete? Çfarë duhet të jetë në qendër të jetës tonë? Si duhet të mendojmë pra edhe një herë neve sipas ungjillit për veten tonë? Pra çfarë na mëson ungjilli? Pastaj, një pyetje që un kam tjetër është sipas botës, ne duhet mendojmë që i përkasim vetes tonë, ne duhet mendojmë gjithkohës për veten tonë, duhet mendojmë që të marrim dhe të përfitojmë sa më shumë, qoftë në shtëpi, qoftë në shkollë, qoftë në punë, dhe kudo. Bota gjithmonë, çfarë na thot bota? Bota thot që gjithçka ekziston për ty. Në fakt kur shikon një reklam, kjo është për ty thot. Vetëm për ty, është bërë vetëm për ty. Të gjithë duhet të adhurojnë ty. Ti meriton të gjitha. Ti duhet jetosh për veten tënde. Arsyeja pse ti nuk je lumtur është se ti nuk jeton për veten tënde. Arsyeja pse nuk je i kënaqur është sepse ti nuk mendon si duhet dhe sa duhet për veten tënde. Kjo është çfarë thot bota apo jo? Edhe bota thot gjithçka të përket ty. Gjithçka është e jotja. Ti mund të bësh çfarë të duash ti. Mjafton të bëj të ndihesh ty mirë, të përmbush ty. Ti nuk duhet lejosh as kënd, as një njeri të tregojë ty se kush je, as se çfarë ti duhet të bësh, as se çfarë nuk duhet të bësh me trupin tënd. Ti duhet të ngjitesh sa më lart që ti jesh i lumtur. Duhet të kesh sa më shumë që ti jesh i lumtur. Ti duhet të heqësh sa më shumë vëmendjen e të tjerëve. Kjo do të kënaqë ty. Ose
ti nuk duhet të pyesish fare se çfarë mendojnë njerëzit e tjerë për ty. Megjithëse ne pyesim shumë, sepse në fakt nuk duam t'ia dimë se çfarë po kemi fjalën për veten tonë. Mendo vetëm për veten tënde. Bota është e jotja për të shijuar ty. Gjithçka është krijuar për ty dhe për shërbimin tënd. Gjithçka përket ty. Por pyetja është si na thot Bibla, si na mëson Ungjilli se duhet të mendojmë ne për veten tonë. Bota thotë që gjithçka që je ti, gjithçka që ti ke, është për ty. Gjithçka është e jotja. Mendja, trupi, aftësitë tua, arritjet e tua janë prej teje, janë për ty dhe në shërbimin tënd. Që të përfitosh sa më shumë ti, të përdorësh sa më shumë për veten tënde. Gjithçka është e jotja dhe përdore për të kënaqur veten tënde, për të bërë ty të lumtur. Por në fakt, si na mëson neve Ungjilli, si duhet mendojmë neve për veten tonë, sipas Hirit të Krishtit, sipas Ungjillit. Në fakt, le të lexojmë së bashku Romakëve kapitulli 12, vargjet 1 deri në 8. Prandaj ju bëj thirrje o vëllezër nëpërmjet dëmshurisë Perëndisë, të i paraqisni trupat tuaj si flitë të gjallë të shenjtë, të pëlqyeshëm për Perëndin, që shërbesa juaj e mençur dhe mos u konformoni me këtë botë, por transformohuni me anë të ri për të rritjes së mendjes, që të provoni cili është i miri, i pëlqyeri dhe përsosur i vullnet i Perëndisë. Që kemi parë nga e kaluar, sot do të shikojmë vargjet 3 deri në 8, sepse nëpërmjet hirit që më është dhënë, i them secili që është mes jush, të mos mendoj për veten më lart se sa duhet të mendoj, por të mendoj në mënyrë të përkohur, sipas masës së besimit që Perëndia i ndau secilit. Sepse sikurse në një trup kemi shumë gjymtyrë dhe të gjitha gjymtyrët nuk kanë të njëjtin funksion, po kështu edhe ne, megjithëse jemi shumë, jemi një trup në Krishtin dhe secili jemi gjymtyrë të njëri tjetrit. Dhe duke pasur dhuntitë të ndryshme sipas Hirit që na u dha, nëse kemi profecinë të profetizojmë, sipas masës së besimit. Nëse kemi shërbim, le të kushtohemi shërbimit. Po kështu, mësuesi t'i jepet pas mësimit. Dhe ai që këshillon, le të kushtohet këshillimit. Ai që ndan, le të ndajë me thjeshtësi. Ai që kryeson, le të kryesojë me zell. Ai që bën vepra mëshire, le të bëjë me gëzim. Vëllezër, motra, kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Edhe mesazhi që ne kemi sot, së bashku, do të shikojmë së bashku, është ky. Për ne që Perëndia na ka shpëtuar në hirin e tij, kënaqësia dhe gëzimi i vërtet është të adhurojmë atë duke i shërbyer Atij me dhuntitë e hirit, me qëndrimin e duhur, në marrëdhënien të duhur me trupin e Krishtit, për rritjen e këtij trupi dhe përparimin e mbretërisë së Perëndisë. Dhe më konkretisht, çfarë ne do të shikojmë? Do të shikojmë tre komponentë. Tre komponentë të përkushtimit tonë të plot adhurues të Perëndisë në shërbim të tij. Qëndrimi i duhur, marrëdhënia e duhur, shërbesa e duhur. Dhe pyetja që unë kam për ju sot është kjo, në vazhdim. A doni të dini nëse ju po jetoni për Perëndin apo jetoni për veten tuaj? Edhe unë i ftoj të dëgjoni se çfarë thot Perëndia përmes fjalës së tij nga Romakëve 12:3-8. Por para se të lutemi që Zoti na flas përmes fjalës së tij, më lejoni të them që mesazhi që unë kam sot për ju është pak i fortë. Çfarë do të them? Është pak i drejtë për drejtë. Çfarë do të them kjo? Do thotë që unë do të jem shumë personal, por nuk e kam personalisht me ju. Megjithëse dua që të jem, që fjala e Perëndisë të ketë ndikim personal te ju. Pra, nuk kam përgatitur një mesazh posaçërisht për Gjergjin, apo për këtë apo atë. Kam përgatitur një mesazh çfarë thotë fjala e Perëndisë dhe dua që me hirin e Perëndisë unë të do të thënë, fjala e Perëndisë na shkund neve pak. Na tund nga vendi. Sepse mendoj se po flem gjumë. Dhe le të lutemi së bashku që Zoti na të flasë përmes fjalës së tij. Po Atij dashur, ne vim në pranimin tënd të shenjtë dhe falenderojmë për hirin tënd të madh shpëtues që ka ardhur në jetën tona. Falenderoj Zot që ti na ke shpëtuar me anë të Krishtit, na ke çliruar nga dënimi që ne meritojmë për mëkatet tona. Falenderoj që na ke shkruar dhe nga pushteti i mëkatit, na ke bërë krijesa të reja, na ke bërë një vete të re që të duan ty dhe që të shërbejnë ty, të jetojnë për ty. Falenderoj Zot për këtë kohë në fjalën tënde. Lutem o Zot që fjala jote do të jehojë në zemrat tona, do të na flas, do të na ndryshojë dhe duke na bërë neve si Krishti për lavdinë e tij, për përparimin e mbretërisë së tij, në emër të cilit ne lutemi. Amen. Mirë, le të shikojmë së pari komponentin e parë
qëndrimi i duhur, i përullur. Pra, mendja e re, ose ripërtëritja e mendjes tonë të re, fillon pikërisht me qëndrimin e duhur të përullur. Dhe shikoni në fakt në fillim fare, vargu 3 fillon me lidhjen sepse që do thotë që çfarë do ta thotë tani apostulli Paul ka lidhje me vargjet që ai tashmë na ka shpjeguar, që ne kemi parë tashmë në 2 javë më parë, në varg 1 deri në 2. Pra, çfarë na ka thirrur ai ne? Na ka thirrur ne që si përjetues të Hirit shpëtues të Perëndisë, që ai ka treguar një mëshirë dhe hir kaq të madh ndaj nesh. Në vargun 2 thotë mos ta lejojmë botën të na tregojë se kush jemi dhe çfarë duhet të bëjmë, por çfarë thotë? Të na transformojë në jetën tonë përmes ripërtëritjes së mendjes tonë, përmes fjalës time të frymës së shenjtë. Dakor? Dhe pikërisht transformimi ynë pikërisht fillon me ripërtëritjen e mendjes tonë, por në lidhje me veten tonë, çfarë ne mendojmë për veten tonë, çfarë mendojmë për kishën tonë, dhe çfarë edhe në kishën tërësi dhe çfarë mendojmë për dhuntitë tona. Pra si mendojmë ne? Si na thret Ungjilli, sipari të transformohemi në mendjet tona, në lidhje me çfarë mendojmë ne për veten tonë. Dhe shikoni pak mënyrën se si apostulli Paul u drejtohet atyre, ai u drejtohet atyre në mënyrë dhe neve, në mënyrë autoritare si apostulli i Krishtit, por me hir. Shikoni çfarë thotë. Sepse thotë për hirin që më është dhënë, pra me anë të hirit që është treguar thotë nga Perëndia ndaj meje, në favorin e madh të Perëndisë ndaj meje, unë jam apostulli i Krishtit, thotë, që kam autoritetin të flas me ju ose drejtohem juve në këtë mënyrë. Dhe ai thotë si apostulli i Krishtit, ju them këtë gjë, ju urdhëroj këtë, thotë. Edhe ai na kujtonte Romakëve 1:5 ka marr apostullim nga Krishti, nga Perëndia. Pastaj te Romakëve 15:15 prapë thotë që ka marr apostullim nga Perëndia vet, nga Krishti. Apostulli Paul çfarë bënte? Vazhdimisht i kujtonte dhe ne kemi nevojë që vazhdimisht i kujtojmë vetes tonë. Çfarë jemi? Çfarë ne nuk bëjmë? Çfarë ne bëjmë? Edhe gjithçka që arrijmë ne është krejtësisht dhe vetëm për hirin e Perëndisë, favorit të tij ndaj nesh dhe punës së tij transformuese në jetën tonë. Dhe apostulli Paul thotë, çfarëdo që un jam, çfarëdo që un bëj, çfarëdo që un jetoj, çfarëdo gjëje, jam i motivuar thotë nga hiri, nga mirënjohja ndaj dashurisë së Perëndisë së pamirëtuar ndaj meje, dhe ai gjithçka thotë e kam nga hiri i Perëndisë dhe jetoj thotë për lavdinë e Perëndisë. Tani, më lejoni të kujtoj edhe një pasazh tjetër. Apostulli Paul tek e para Korinthësve kapitulli 15 deri në 10 na kujton përsëris se çfarë ai mendon për veten e tij. Në fakt kemi shumë pasazhe në Bibël që apostulli Paul na tregon neve se çfarë ai mendon për veten e tij. Edhe në fakt na ndihmon neve për të kuptuar se çfarë ne duhet mendojmë për veten tonë, apo jo, si mendoni? Pra si mendoni ju për veten tuaj? Mbi çfarë baze mendoni për veten tuaj? Dhe shikoni se çfarë thot apostulli Paul tek e para Korinthëve 15:9 deri në 10, sepse un jam thot më i vogël i apostujve. As nuk jam i denjë të quhem apostull. Sepse kam përndjekur thot kishën e Perëndisë. Por nuk ndalon aty. Por me hirin e Perëndisë thot jam ai që jam, dhe hirin i tij ndaj meje nuk qej kot, madje jam mundsuar më shumë se të gjithë të tjerët. Jo unë, por hiri i Perëndisë që është në mua. Pra, minëre, sa më shumë ne kujtojmë hirin e Perëndisë që ka treguar ndaj nesh, dhe këtë hir që ne vazhdojmë të përjetojmë, ne na motivon të jetojmë për Perëndinë dhe për lavdinë e tij. Hiri e kishte bërë apostulli Paul atë që kush ai ishte dhe çfarë ai bënte. Të sillej si apostull, jetonte si apostull, me anë të atij hiri, dhe në bazë të atij hiri, ai gjithashtu na thret neve të mendojmë në një jetën mënyrë për veten tonë dhe të jetojmë në një jetën mënyrë nga hiri dhe prej hirit për Perëndinë. Ne i detyrohemi me fjalë të tjera gjithçka hirit. Dhe vjen re tani çfarë na thot apostulli Paul konkretisht neve në lidhje si duhet mendojmë neve për veten tonë. Pra çfarë na thot fakt Perëndia, sepse urdhërimi vjen nga apostulli i Krishtit që është Perëndia. Me anë të hirit që i është dhënë apostulli Paul thotë, i them secilit prej jush të mos mendoj për veten më shumë se sa duhet mendoj, por të mendoj në mënyrë të përkohur, sipas masës së besimit që Perëndia i ndau secilit. Pra, ai na urdhëron neve ta ripërtërijmë mendjen tonë në lidhje me veten tonë, sipas hirit të Perëndisë, sipas asaj çfarë ka bërë për ne
dhe çfarë na ka dhënë neve në Krishtin në momentin e shpëtimit dhe më mbrapa. Ne duhet të arsytojmë për veten tonë sipas asaj çfarë Krishti ka bërë për ne, asaj çfarë na ka bërë Krishti neve. Pra ne duhet mendojmë sipas Krishtit në fakt. Ajo pasazhi që lexoi Beni pak më herët. Mendoni thot si Krishti, keni të njëjtën mendje si Krishti. Në fakt mund ta themi ndryshe. Por më lejoni të themi diçka. Të gjitha mëkatet tona, dini nga ku e kanë rrënjën? E kanë nga mendimadhësia edhe nga egoizmi. Apostulli Paul na urdhëron neve me urdhrin e Krishtit të mendojmë si duhet për veten. Problemi edhe një herë ynë është se ne mendojmë më lart dhe më mirë për veten tonë se në fakt çfarë është e vërtetë. Ky gjithmonë është fakt rreziku ynë më i madh. Ne gjithmonë mendojmë se jemi më të fortë se në fakt çfarë jemi. Ne mendojmë se jemi më të mençur, më të ditur, më të fortë. Le të mos themi që ne mendojmë që jemi më të mirë, më të sinqertët, më të dashurit, më të drejtët se në fakt çfarë jemi. Shkoj shpesh herë persona që postojnë në Facebook. Unë jam më, nuk e thon kështu trosh fare, po thon, unë jam më i sinqerti këtu. Pra, nëse ne nuk pranojmë që ne jemi mendje mëdhenj, edhe një herë, dhe nëse ne nuk pranojmë që ne jemi të mashtruar nga vetja jonë, në fakt ne jemi të mashtruar nga vetja jonë. Si mendon? Le ta them edhe një herë. Qëse ju mendoni që nuk jeni mendje madh, dhe që ju nuk jeni mashtruar nga vetja juaj, do thotë që ju jeni mashtruar nga vetja juaj. Kjo është realitet. Rreziku që ne kemi vazhdimisht. Ne kemi vështirë të pranojmë gjërat për veten tonë. Pali thotë që ne duhet të hapim syt për rrezikun më të madh që na kanosët neve gjithmonë është që ne mendojmë ose nuk mendojmë siç duhet për veten tonë. Nga mendimadhësia dhe nga vetë mashtrimi ynë. Ne duhet pranojmë që çfarë ne nuk jemi. Dhe ne do pranojmë që çfarë nuk jemi në gjendje të bëjmë në mënyrë që kemi mundësinë, në fakt, që të varemi nga të tjerët. Arsye pse nuk varemi sa duhet nga kisha, ose nuk varemi sa duhet nga të tjerët, është se ne mendojmë që nuk kemi nevojë për ta. Pra ne jemi mendje mëdhenj dhe pra nuk e dim se kush jemi tamam dhe çfarë ne nuk mund të bëjmë. Apostulli Paul në fakt në vargun 3 përdor fjalën mendoni 4 herë. Shikoni se ka thënë, ju them që i them gjithsesi për ju të mos mendoj për veten, më lart se duhet të mendoj, por të mendoj në mënyrë të përkohur. Pra është përdorur 4 herë. Dhe në fakt duhet në greqisht është si lojra fjalësh. Edhe po na përpiqet na tërheq vëmendjen. Pra çfarë mendoni ju për veten tuaj? Pjesa e transformimit tonë është të mendojmë si duhet për veten tonë. Ai na thotë që ta evitojmë të menduarit lart për veten tonë. Edhe dikush po thotë, po si mund të mos mendoj lart për veten time? Unë mendoj gjithmonë lart për veten time. Si t'ja bëj? Në fakt si t'ja bëj? Bota dhe njeriu ynë i vjetër na tregon dhe na thotë neve që ne duhet mendojmë sa më mirë për veten, sa më lart për veten. Dhe rreziku ynë kryesor është gjithmonë është vetvetja jonë, fokusimi te vetja jonë dhe egoizmi ynë. Por si duhet mendojmë? Shikoni çfarë thot apostulli Paul. Secili thotë mendoj në mënyrë të përkohur. Tani çdo thotë të mendosh në mënyrë të përkohur. Ose të gjykosh në mënyrë të përkohur. Për veten tënde apo jo? Përkohur, në fakt mund të përkthehet, nuk e di sa për ju përdor fjalën e përkohur. Në fakt kur shifsha në herë në tekst, por çfarë është kjo përkohur? Ariani më duket se përdor her pas here, i thot gruas, do të ishte përkohur. Po, apo jo Ariani? Okej. Por çfarë është të përkohur? E përkohur do thotë i kthjellët në lidhje me veten tënde. Do thotë që është kundërta e qendrit i dehur, po i dehur nga çfarë? Njeriu mund të dehet jo vetëm me pije, por njeriu mund të dehet edhe nga vetvetja. Duke pirë shumë nga vetvetja, dehesh. Apo jo? Ose i fumbaj. Disa flasin më bravo. Okej. Ne kemi një shprehje shkodrane mallkuse,
që thotë të hyjë vetja në qef. Apo jo? Problemi më i rëndë është kur ka hyrë vetja në qef. Apo jo? Rreziku ynë më i madh është kur na hyn vetja në qef. Dhe problemi thotë apostulli Paul është që ne gjithmonë na ka hyrë vetja në qef. Asnjëherë nuk mendojmë se duhet. Po ne kemi nevojë që të kthehemi vazhdimisht te hiri i Perëndisë. Tani ti jesh i kthjellë, do të thotë ti jesh i saktë në mënyrë rigoroze me këmbë në tokë, si thot populli. Pali nuk thot këtu tregonit për ulur. Pra binire Pali nuk thot tregonit për ulur. Ose nuk thot shikoni të tjerët më mirë se sa vetja juaj. As këtë nuk e thot. Apo jo. Në këtë pikë ai na paralajmëron që të mos mendojmë më pak se aftësitë tona. Mendoni në mënyrë të përkohur, në mënyrë të saktë për veten tuaj. Pra ne duhet pranojmë se jemi të mirë në ato gjëra që jemi të mirë. Dhe jemi të aftë të bëjmë ato gjëra që ne jemi të aftë të bëjmë. Por gjithmonë duhet mbajtur mend se ngavin, sepse në këtë mënyrë ne çfarë bëjmë? Ne jemi në gjendje të shërbejmë të tjerëve, nuk është problemi për neve, por është në mënyrë për të shërbyer të tjerë. Ne mendojmë siç duhet edhe një herë, kur ne nuk mendojmë as më lart dhe as më ulët për veten tonë. Pra ne mendojmë në mënyrë të përkohur. Tani, vinire apostulli Paul madje shton, thot prapë po na ndihmon si duhet mendojmë në mënyrë të përkohur. Pra dikush mund thot si mund të mendoj unë, thot dikush mos ose më fal, si mund të mos mendoj thot në mënyrë sa më të lartë. Si mund të mendoj si duhet për veten time? Kjo është çështja. Dhe apostulli Paul na ndihmon. Shikoni çfarë thot. Sipas masës tot së besimit që Perëndia I ndau thot secilit. Tani, lejonit t'ju them diçka në lidhje me këtë shprehje. Ka dy kuptime të ndryshme dhe ndër gjithë komentarët që un kam parë ndahen në dy interpretime të mundshme. Edhe un do t'ju tregoj të dy interpretimet e mundshme, të dy janë interpretime të mira, por do të shkojmë me njërin prej tyre, si thoni, se nuk ka dy interpretime një tekst. Por interpretimi I parë I mundshëm cili është? Dëgjoni pak. Tani të mendosh me këmbë në tokë për veten, do të thotë që njeriu I mençur dhe I urtë, kur mendon për veten e tij, mban mend që pozicioni që ai ka në kishë nuk varet nga merita e tij, por nga masa e besimit të tij dhe besimi I tij është dhuratë nga Perëndia. Pra e kuptoni qartë? Pra në mënyrë që të mos mendosh edhe një herë, më lart se për veten do thotë që një njeri I mençur dhe I ditur çfarë bën? Kur mendon për veten e tij, mendon për çfarë? Veten e tij që nuk është nga merita e tij, por është nga hiri I Perëndisë që ka dhënë atë pozitë në kish, në atë rol. Tjetër, Perëndia çfarë do thotë kjo? Perëndia gjithsecilit na ka dhënë neve një kapacitet caktuar në mënyrë sovrane për të shërbyer në kish. Pra secilit na ka ndarë neve në mënyrë specifike, në mënyrë sovrane, ai na ka bashkuar neve një trup të tillë. Pra besimi vjen re këtu. Çfarë është? Është shenja dhe masa e jetës së krishterë dhe është përdorur në çfarë kuptimi? Në kuptimin që të gjitha dhuntitë që na janë dhënë neve, na janë dhënë me anë të besimit ose si rezultat I besimit. Pra besimi që ne kemi marrë. Pra ideja këtu është që besimi në Krishtin që na është dhënë bashkë me dhuntitë që ne kemi marrë, dhe fjala besim këtu është shkurt, thjesht për sipas besimit. Që do thotë që kjo dhunti, kjo çfarë ne kemi, na është dhënë nga Krishti për të shërbyer në kish. Pra nëse marrim besimin, kemi marrë edhe çfarë? Kapacitetin dhe dhuntin që ne do t'i shërbejmë Krishtit, sepse Krishti pret që ne t'i shërbejmë atij. Kështu që ai ka ndarë sipas masës së besimit. Jo sa besim kemi ne, por në atë masë që ai ka përcaktuar. Pra thekson dy gjëra, shumëllojshmëria, pra në kish ka një shumëllojshmëri dhuntish, të cili pra është I ndryshëm dhe I veçantë, dhe kjo shumëllojshmëri varet nga Perëndia. Dhe në fakt është një pasazh tjetër, nuk do të ose më lejoni ta citoj te para Korintasve kapitulli 1, vargjet 4 deri në 7, apostulli Paul u kujton Korintasve këtë diçka. Për herë thot I falenderoj Perëndisë tim për ju, për hirin e Perëndisë, I cili ju është dhënë me anë të Jesu Krishtit. Dhe shikoni pra, I falenderoj Perëndisë për hirin që është dhënë juve me anë të Jesu Krishtit. Edhe ne kemi marrë hir me anë të Jesu Krishtit. Por shikoni çfarë thot. Sepse në atë ju bë të pasur thot në gjitha, në çdo fjalë dhe në çdo njohuri sikurse dëshmimi I Krishtit që u vërtetua ndër ju, kaq sa nuk ju mungon asnjë dhunti, ndërsa prisni zbulesën e Zotit tonë Jezu Krisht. Me fjalë tjera, ai po thotë që I falenderoj Perëndin që ju keni me hirin e Perëndisë, ju jeni çfarë jeni dhe nuk ju mungon asnjë gjë.
Keni të gjitha dhuntitë që ju duan juve për të shërbyer Perëndisë dhe për të shërbyer njëri tjetrit në kishë. Pra kjo është ideja kryesore. Dhe kjo, domethënë, ky vargu shërben interpretimit të parë. Por interpretimi i dytë i mundshëm cili është? Shikoni pak shprehjen këtu. Shpreha thotë sipas masës së besimit që Perëndia i ndau secilit. Është, në fakt fjala masë është standard, që do thotë që është standardi me cilin e mathin veten që me standardin që na ka dhënë Perëndia, që në fakt është besimi. Dhe çfarë do thotë kjo? Besimi është shkurt, siç thash pak më parë, është që na kujton edhe se çdo gjë që ne kemi dhe çdo gjë që ne jemi është për hirin e Perëndisë, për punën e tij, është për Krishtin, për vdekjen e tij në kryq. Pra të gjithëve na është dhënë një besim shpëtues, dhe bashkë me besimin shpëtues, na është dhënë, pra na janë dhënë këto dhunti, por janë krejtësisht prej hirit të tij. Pra pali thjesht po na kujton që ju çfarë jeni dhe çfarë bëni është krejtësisht për hirin shpëtues që ka ardhur në jetën tuaj dhe vazhdon të operojë në jetën tuaj. Tani, ideja është kjo, pavarësisht se kush jemi, pavarësisht se çfarë vështirësi ne kemi, ne të gjithë jemi shpëtuar në Krishtin, të gjithë na do Perëndia njësoj, apo jo? Pavarësisht se kemi dhunti të ndryshme. Pra ideja është këtu. Unë ta supozojmë që jam pastori i kishës, ose një nga pastorët e kishës, nuk do thotë që mua Perëndia më ka dashur më shumë se sa juve që ju ka dhënë një dhunti tjetër. Perëndia na don edhe njësoj në Krishtin. Dhe me gjithçka është me anë të Hirit. Nëse më është dhënë mund diçka më është dhënë me anë të Hirit. Nëse ju keni marrë diçka, e keni marrë me anë të Hirit. Tani këto dyja janë kuptime të mundshme. Tani thashë kam pasur vështirë të them cili është më i saktë, por anoj nga i dyti. Në çdo është i vërtetë dhe i pari, nuk po them që është i vërtetë. Është vërtetë që Perëndia na ka ndarë ne sipas asaj çfarë e ka sipas sonoritetit të tij, apo jo. Por në thelb apostulli Paul po na thotë që çdo gjë që ne kemi e i detyrohemi hirit të tij, punës së tij shpëtuese në jetën tonë. Gjithë kapaciteti, gjithçka që ne jemi është krejtësisht për shpëtimin e tij dhe hirit të tij. Tani, ungjilli na pengon neve të mendojmë më lart për veten tonë se sa duhet. Pse? Ungjilli na kujton neve që ne jemi mëkatarë dhe të gjitha përpjekjet tona nuk na çon askund tjetër përveç se dënimi i Perëndisë. Apo jo? Dhe nëse ne jemi shpëtuar, jemi shpëtuar krejtësisht për mirësisë apo favorit të një personi tjetër që është Jezu Krishti ndaj nesh, që ka jetuar dhe ka vdekur për neve. Kështu që ungjilli çfarë na bën neve? Na pengon neve që mendojmë më pak për veten ose më lart për veten. Ne jemi mëkatarë të shpëtuar dhe Perëndia na ka dashur neve dhe ai na ka dhënë neve vlerat që ne kemi për hirin e tij. Ne kemi vlerë, po jo nga vetja jonë, por nga hiri i tij. Dhe në fund fare, gjithë çështja nuk ka çfarë mendojmë për ju. Ose çfarë mendoni ju për vetë. Rëndësi ka kudo që të jeni, mbani mend çfarë mendon Perëndia për ju. Çfarë ju ka dhënë ai. Pra mendoni nga ky këndvështrim. Ne duhet të shqetësohemi gjithmonë çfarë mendon Perëndia, çfarë është e vërtetë është vetëm çfarë thot Perëndia në fjalën e tij. Ne duhet kuptojmë kush jemi në ungjillin dhe masa që ne vlerësojmë vetveten nuk është as nga vetja, as çfarë mendojnë të tjerët, por është masa me cilën na ka dhënë Perëndia, që është ungjilli që ne besojmë. Por para se të zbatojmë këtë, më lejoni të tregoj një histori shkurtër. Një njeri po shkonte të peshonte vetveten, edhe burrat që shpesh mburren shumë para grave, janë ca peshore, në fakt kjo histori ka ndodhur në Amerikë. Kur shkon peshore, nxjerr një mesazh aty. Mesazh për të bërë ty për të ndier sa më mirë. Edhe mesazhi që mori ky burr, ndërkohë që gruaja po priste për të parë sa peshonte burri, mesazhi ishte ky. Dhe në fakt ai e merr letrën dhe ai jep gruas dhe i thot lexoje. Edhe ai mori thotë edhe e lexoi me zot lart. Edhe thot, ti je një burr dinamik, një drejtues i lindur, i pashëm, shumë për të admiruar nga gratë për personalitetin tënd. Pasi gruaja pa për një sekond, i tha, e shoh tha, as kjo thash s'është saktë që ka nxjerrë kjo letër, apo as peshën s'ta ka nxjerrë saktë, nuk peshon ai sa thot peshorja. Problemi është gjithmonë që duhet mendojmë sipas Hirit.
Por në lejoni të si ta zbatojmë këtë para se të kalojmë edhe të na fluturojë koha. Mendo për veten tënde që gjithçka ti je, gjithçka që ti ke, nuk është nga merita jote, është krejtësisht dhuratë e Hirit Perëndisë me anë të shpëtimit që është në Jezu Krishtin. Ti ke një marrëdhënie me Perëndin, të re me Perëndin dhe kjo është fal Jezu Krishtit dhe gjakut të tij deri në kryq për ty. Dhe çdo dhuratë që ti ke është krejtësisht për hirin e tij dhe për ta vënë në shërbim të tij për lavdinë e tij. Mendo për veten sipas Ungjillit. Tani, me lejoni të drejtohem drejt për drejt tani. Nëse ju nuk po shërbeni në kishë, mendoni pse nuk po shërbeni. Nëse ju nuk po shërbeni në kishë me kapacitete, ju keni një kapacitet. Nëse ju jeni besimtar, nëse ju jeni i krishterë, apo krishterë, ju keni një kapacitet, ju keni një dhunti që keni marrë bashkë me shpëtimin tuaj. Nëse ju nuk po shërbeni në kishë me kapacitetin dhe dhuntin që Perëndia ju ka dhënë, juve si rezultati besimit, do thotë që ju po jetoni për jetën tuaj për veten tuaj dhe jo për Perëndin. Po shërbeni vetes dhe jo Perëndisë. Ju në fakt nuk ja keni dhënë plotësisht veten tuaj, nuk ja keni kushtuar veten tuaj si flijim i gjallë, i shenjtë, i pranueshëm për Perëndin. Ju nuk po mendoni sipas Ungjillit për jetën tuaj, për marrëdhënien tuaj me Perëndin. Nuk po mendoni sipas Ungjillit për veten tuaj, nuk po mendoni sipas Ungjillit për marrëdhënien tuaj me kishën. Sot Perëndia po ju thret juve që t'ia dorëzoni, t'ia jepni plotësisht tërë trupin tuaj, tërë jetën tuaj Jezu Krishtit në bindje dhe në shërbim të tij, si shërbesa juaj e arsyeshme adhuruese e Perëndisë. Adhurimi i vërtetë është çfarë ne bëjmë me trupin tonë në shërbim të tij, në bindje të tij për lavdinë e tij, duke shërbyer në kishë dhe kudo. Pra unë po ju them, vëllezër mollë, ju po jetoni në mënyrë egoiste, me veten tuaj në qendër të saj dhe ju shërbeni vetëm aty ku ka interes personal, për përfitim personal. Kjo është e vërtetë. Le të shkojmë komponentin e dytë të rëndësishëm. Marrëdhënia e duhur. Mendoja veten si pjesë e trupit të Krishtit, thot apostulli Paul. Nëse ne duhet mendojmë si duhet, do të thotë mendosh si duhet që ne jemi pjesë e trupit të Krishtit me një dhunti të caktuar, me qenat për të dhënë për trupin dhe për të marrë nga trupi. Pra ndërimi dhe rritja e kishës edhe një herë është një proces i përbashkët. Ne duhet mendojmë si duhet për veten tonë me kthjellësi, me vërtetësi, me gjykim me gjithë me radhë, sepse ne i përkasim edhe një herë kujt trupit të Krishtit, ku secili prej nesh ka një detyrë të caktuar nga të dhënë nga Krishti për kishën, për mirëqenien e kishës, për shëndetin e kishës dhe madje edhe për shëndetin dhe për rritjen tuaj vetë shpirtërore. Apostulli Paul në vargun 4 shikoni çfarë na tregon. Na jep një shembull të trupit të njeriu, ku thotë çdo trup ka shumë gjymtyre dhe gjitha gjymtyret thonë nuk kanë të njëjtin funksion ose kanë funksione të ndryshme. Trupi ka nevojë për të gjitha gjymtyret apo jo? Çdo funksion i tij, gjithë trupi që të funksionojë si duhet, që të trupi të bëjë atë çfarë është dizenjuar që të bëjë, duhet të gjithë gjymtyret të jenë në funksionin e plot, apo jo? Trupi nuk mund të jetë për shembull vetëm sy, trupi nuk mund të jetë vetëm vesh. Duhen të gjitha organet dhe të gjitha organet janë të nevojshme. Kështu thot apostulli Paul edhe në trupin e Krishtit. Apostulli Paul në fakt e krahason kishën me një trup në sër pasazhet në Bibël, qoftë para Korintëve, qoftë Efesianëve, apo të Kolosianëve, dhe në fakt shkoni vargun 5, çfarë thot? Kështu edhe ne, megjithëse jemi shumë, thot, jemi një trup në Krishtin dhe secili jemi gjymtyr të njëri tjetrit. Dhe çfarë na thot? Megjithëse jemi shumë, jemi një trup dhe secili prej nesh thot jemi gjymtyr të kujt? Të tjetrit. Pra ne si kishë jemi një trup dhe mendojmë si trup dhe i bëjmë gjërat në unitet dhe si një trup i vetëm, ose nuk po ecim si trupi i Krishtit. Pra secili jemi gjymtyr të tjetrit. Unë jam i juaj dhe ju jeni të mit. Syri ka nevojë për çdo gjymtyr. Po kështu çdo gjymtyr ka nevojë për njëra tjetrën. Syri nuk mund të thotë që s'kam nevojë për këmbën. Dora nuk mund të thotë që s'kam nevojë për syrin. Apo anasjellta. Çfarë mund të bëj për shembull syri pa zemrën? Pra, ne të gjithë kemi dhunti të ndryshme, funksione të ndryshme në këtë trup. Por jemi një trup që i përkasim dhe i shërbejmë njëri tjetrit. Brenda kishës, pra edhe një herë, ne kemi dhunti dhe aftësi të ndryshme që na janë dhënë nga Jezu Krishti, jo për veten tonë, por për të mirën e gjithë trupit, në shërbim të trupit, ne të gjithë jemi
të ndryshëm, por të ndryshëm në aftësitë që ai na ka dhënë, në mënyrë që në këtë mënyrë ne të përmbushim misionin që ai na ka dhënë në kishë. Te Efesianëve 2:10 thuhet kështu: ne në fakt jemi vepra e tij e krijuar në Krishtin Jezus për të bërë vepra të mira që Perëndia përgatiti që më parë që ne ecim në to. Pra ideja është kjo. Secili prej nesh ka personalitete të ndryshme, secili prej nesh ka kapacitete të ndryshme, secili prej nesh mund të bëjë vepra të ndryshme të mira të caktuara nga Perëndia që vetëm ju mund t'i bëni. Atë çfarë mund të bëj unë, nuk mund ta bëni ju apo anasjelltas apo tjetër, jo sepse jam unë, por çfarë hirin Perëndisë ka dhënë mua, çfarë hirin Perëndisë ka dhënë juve. Dhe çfarë do të thotë kjo? Perëndia në mënyrë të qëllimshme ka bërë këtë në kishë. Në mënyrë që ne të rritemi së bashku, të ketë unitet brenda trupit të Krishtit, të jemi të ndërvarur nga njëri tjetri dhe të përkasim njëri tjetrit. Edhe pyetja që un kam për ju, a e besoni ju këtë? A jetoni ju në këtë mënyrë? A besoni që ju keni nevojë për çdo që është në këtë trup? Dhe çdo person tjetër ka nevojë për juve. A mendoni pra ju në këtë mënyrë për veten tuaj që un jam pjesë e kishës së Hirit me dhuntitë që Zoti më ka dhënë pasi nga shpëtuar për të shërbyer në kishë dhe për të shërbyer nga kisha që unë të rritem edhe kisha të rritet. Që të përparoj Ungjilli, përparoj misioni i Krishtit në botë, në Tiranë, në Shqipëri e kudo në radhë. A mendoni ju kështu për veten tuaj? Nëse ju nuk po mendoni kështu për veten tuaj, ju nuk po mendoni në mënyrë të përkohur. Nuk po mendoni të kthjellët, ju jeni i dehur nga vetvetja. Ose nga egoizmi juaj, njëri nga këta. Për çfarë po i them vëllezër, ju jeni tepër i rëndësishëm për këtë kishë. Secili prej jush, edhe ata që nuk janë sot këtu. Jeni shumë të rëndësishëm për këtë kishë, për këtë trup. Ky trup nuk mund të rritet, nuk mund të përparojë në Ungjillin e Krishtit. Nëse secili prej jush nuk shërben, nuk jeton me këtë mendësi në këtë kishë. Kjo është çfarë thotë fjala e Perëndisë. Pyetja që unë kam për ju, a doni ju kishën se që Krishti e deshi kishën, se sakrifikoi veten e tij për ta? A jemi ne në kishë vetëm për të përfituar për veten tonë? Si po i jepni ju veten tuaj ndaj Perëndisë në këtë kishë? Si po shërbeni me kapacitetin dhe dhuntitë që ju keni? Por me lejoni të them edhe diçka tjetër. A shërbeni në kishë si shërbeni në shtëpinë tuaj? A i bëni punët që ju bëni në kishë një lloj si që bëni punët mirë në shtëpinë tuaj? Kur shikoni një nevojë që ju ka në kishë, çfarë ju thoni? A, nuk është puna ime kjo. Kjo është puna e gazit. Apo agencit, apo e benit, apo dikujt tjetër. Dhe rrini duar kryq dhe thoni, ka kush ta bëj këtë gjë? A bëni punën më të mirë pra edhe një herë kudo që keni një përfitim ju personal? Por atje ku nuk keni përfitim, nuk punoni, si punoni vërtet për veten tuaj. Si bëni pra punët në kishë, në krahasim me punët tuaja? A vini ju shkoni në punë, a shkoni në orar? Pse të mos vini në kishë në orar? A është kisha më e ulët se sa bota? A është puna juaj më e rëndësishme? Unë po them që puna s'është e rëndësishme. Po është kisha më pak e rëndësishme? A jeni më pak të rëndësishëm vëllezërit dhe motrat tuaj? A jeni më pak i nevojshëm? As pak. Pra si shikoni kishën si një vend që nëse keni mundësi, nëse ju del koha, nëse ju ngelet ndonjë gjë nga koha e juaj, nga jeta juaj, nga energjia juaj mendore dhe fizike do bëjnë ndonjë gjë, po s'bëra gjë punë e madhe. Më vjen keq ta them me dashuri këtë gjë, por ju nuk po jetoni për Zotin, nuk po jetoni për Krishtin, po jetoni për veten tuaj, për qëllimet tuaja, për aftësi, për gjërat që ju shikoni të rëndësishme. Ju nuk po adhuroni Zotin. Ju po adhuroni veten tuaj. Ju po jetoni jetën tuaj për veten tuaj, dhe jo për Krishtin që vdiq për juve. Dhe që shpëtoi juve për të qenë pjesë e këtij trupi dhe për të shërbyer këtij trupi dhe për të përparuar misionin e tij në botë. Sot ju ftrasë domethënë të mendojnë përsëri për hirin dhe mëshirën e madhe që ai ka treguar ndaj jush. Po ju thret ta paraqisni trupin si flit i gjallë ndaj tij për të shërbyer atij. Si shërbesa adhuruese e juaj e arsyeshme dhe mençur. Që shërbeni aty me gjithë energjitë tuaja, mendore, fizike, shpirtërore, për lavdinë e tij.
Sepse çfarë ka bërë ai për ju? Si ka shpëtuar juve? Ju ka vendosur në këtë trup. Me dhuntitë tuaja, në gjitha këto për ndërtimin e këtij trupi dhe për ecjen e këtij trupi përpara. Vëllezër motra, ju drejtohem edhe një herë. Nëse thuhet që ti je i krishter, mos mendo për veten tënde që i përket më vetes tënde, i përket këtij trupi. Ti i përket Krishtit dhe duke i përkasur Krishtit, i përket këtij trupi, dhe përkasin njëri tjetër. Ti je gjymtyri i trupit, dhe trupi nuk është i plot pa ty. Ashtu siç syri nuk, trupi nuk funksionon pa syrin, as trupi i Krishtit, kjo kish nuk funksionon si duhet për shkakun tuaj, sepse ju nuk luni rolin që ju keni si një person që keni marrë dhuntim nga Krishti. Ti nuk mund të jesh dhe çfarë ti do dhe funksionosh siç ti duhet funksionosh pa trupin e Krishtit. Trupi nuk mund të jetë dhe nuk mund të funksionojë pa ty. Ti nuk mund t'i thuash trupit, për shembull, që ju do të bëni çfarë të doni dhe çfarë do që ju doni. Nëse syri jot për shembull në mëngjes thot, "Shiko, unë po fles sot, ti shkon punë. Unë s'po vi sot." Dora thot, "Shiko, nuk besoj se ke nevojë për mua sot. Do të thënë mjafton dora tjetër." Këmba thot, "Mjafton një këmbë, shko çal sot." Në fakt, çu po mendojmë ne të ndarë, kur ne nuk sillemi si pjesë e këtij trupi. Nëse je pjesë e këtij trupi, është puna jote që luash rolin që të ka dhënë Zoti në këtë trup, në këtë kishë. Ti duhet të dish, duhet ja dish për kishën. Duhet shqetësohesh për kishën, duhet luash rolin që të ka dhënë Perëndia në këtë kishë, për lavdinë e tij, për rritjen e kësaj kishe. Mos mendo më që i përket vetes tënde, i përket trupit, i përket gjithë secilit. Ne i përkasim gjithë secilit. Kur ne mendojmë ashtu siç duhet, sipas Krishtit, sipas Ungjillit, kjo na pengon neve të mos mendojmë lart për veten tonë, ose mos mendojmë ulët për veten tonë. Ne jemi të gjithë antarë të kishës, pjesë të kishës, për të luajtur rolin që Zoti na ka dhënë gjithë secilit ne për rritjen e kësaj kishe dhe për përparimin e Ungjillit. Edhe një herë, adhurimi i vërtet është. Adhurimi është kur ne këndojmë me këngë, por adhurimi i vërtet dini cili është? Çfarë e pëlqen Perëndin, që e kënaq Perëndin, është si sillemi ne me njëri tjetrin, si e trajtojmë neve këtë kishë. Ky është adhurimi i vërtet. Pra kemi parë komponentin e parë, qëndrimin e duhur, kemi parë marrëdhënien e duhur dhe le ta mbyllim me shërbesa e duhur. Dhe apostulli Paul thot në vargu 6:8, duke pasur dhuntitë të ndryshme, thot sipas Hirit që na u dha. Dhe përsëri çfarë na kujton në vargun 6? Që ne kemi marrë dhuntitë të ndryshme dhe burimi i gjitha këtyre dhuntive është nga Hiri. Dhe fjala Hir në Bibël më lejon të kujtoj që e përdor shpeshherë fjalën Hir, por fjala Hir është përdorur në Bibël në këto kuptime. Është përdorur në kuptimin që Perëndia është treguar i mirë me ne, i favorshëm dhe ne duke na dhënë diçka që ne nuk e meritojmë, dakor? Fjala në Bibël Hir përdoret edhe për fuqi, Perëndia na ka fuqizuar neve, dakor? Përdoret edhe në kuptimin që na jep mençuri, përdoret në shumë kuptime të ndryshme. Pra keni kujdes kur përdoret fjala Hir. Edhe Hir është dhuntit, kapacitet që ai na ka dhënë neve, që me anë të Hirit për të shërbyer në kishë. Edhe e para Pjetrit 4:10 na kujton përsëri të njëjtën gjë. Gjithsecili thotë le ta bërë në shërbim të tjetrit, thotë dhuntin që ka marrë si kujdestar të mirë të Hirit të shumëfarshëm të Perëndisë. Pra secili nga ne ka marrë dhuntin në momentin që ka besuar dhe ka një dhunti që duhet ta bërë në shërbim të tjerëve dhe nuk duhet ta mbaj për vete. Nuk mund ta mbaj për vete. Është për Krishtin, është për trupin, është për gjithsecilin prej jush. Dhe pyetja është, apo e mbajmë ne për vete dhuntin, veten tonë, apo e japim veten tonë për trupin e Krishtit, në shërbim të tij me dhuntin që ne kemi marrë. Mbani mend shëmbëtyrën e talenteve, mbani mend shëmbëtyrën e talenteve që Jezusi thotë që e jepi shëmbëtyrë, thotë disave ai u dha kaq, disa i dha kaq, disa njëri që kishte 5 talente i bëri 10, ai që kishte 3 i bëri 6, e gjithë në radhë, po ishte njëri që çfarë bëri, mori talentin, shkoi e fshehur dhe nuk bëri asgjë me të. Dhe në fakt çfarë na tregon? Na tregon një person që Zoti ka dhënë dhunti, ka dhënë kapacitet, ka dhënë atij çfarë duhet të bëjë dhe ai nuk bën asgjë me ta. Edhe shikoni përgjigjen e Jezu Krishtit ndaj tij. O shërbëtor i keq thot. Ti e di thot se jam njëri i rrept që marr atë që nuk kam vënë dhe korr atë që nuk kam mbjell.
Përse nuk e vure paranë time në bankë që kur të kthehem ta marr bashkë me përqindjen. Unë po i them se atij që ka do t'i jepet, por atij që s'ka do t'i hiqet edhe ajo që ka. Ne nuk i përkasim vetes edhe njëherë, por njëri tjetrit. I përkasim Krishtit. Dhe të përkasim Krishtit do të thotë që t'i përkasim trupit të tij, të shërbejmë me kapacitetin, me dhuntitë, gjithçka që ai na ka dhënë në hirin e tij. Nëse thua që i Krishtit dhe nuk i shërben kishës, kam frikë se nuk i përkisni Krishtit. Ose nuk keni një marrëdhënie të gjallë me Krishtin. Por i përkisni vetes tuaj. Si duhet shërbejmë në kishë dhe kishës? Me dhuntitë dhe kapacitetet që Perëndia na ka dhënë, apo jo? Dhe shkurtimisht apostulli Paul çfarë bën? Na jep neve një listë, por që janë disa shembuj, nuk janë na jep neve një listë të tërë të gjithave, janë 7 dhuntitë të ndryshme që ai na tregon, por nuk janë dhuntitë të gjitha. Edhe ai dhuntitë nuk janë as plota, as te para Korinthëve 12, as te Efesianëve, por në mënyrë të përgjithshme çfarë bën apostulli Paul? Na jep neve 4 grupe të ndryshme dhuntish. Dhuntitë të folurit, pra që përdorim folurit, dhuntitë e drejtimit, pra qeverisja, administrimi, urtia, dhuntitë e shërbimit, dhënia, mëshira, bujaria, edhe ne i ndajmë gjithashtu dhuntitë shenja, disa dhuntitë që ishin të përkohshme, mrekullit, gjuhët dhe interpretimet e tyre çudirat që ishin për një kohë në kohën e kishës dhe që ndaluan mbas kohës së apostujve. Tani, këto dhunti na janë dhënë neve që ne si administrator besnik që të hirit të Perëndisë çfarë? Ti përdorim ato në shërbim të Krishtit po ku? Në kishë. Me njëri tjetrin. Dhe apostulli Paul na jep neve, le të marrim shkurtimisht secili me radhë. Në fillim fare apostulli Paul thotë, nëse kemi profecinë, le të profetizojmë sipas masës së besimit. Kjo dhunti nuk është aq shumë me marrjen e mesazheve hyjnore dhe për ta treguar neve parashikime, megjithëse kemi raste të tilla në Bibël, por e vërteta është që apostulli Paul edhe këtu, edhe te 2 Korinthëve 12:28, e përdor këtë, e përdor për profetët, e përdor në kuptimin që profetët janë të varur nga apostujt dhe që do thotë që mesazhi që ato kanë është nën autoritetin e apostujve, nën autoritetin e fjalës Perëndisë. Tani, në lidhje me profetët, le të kuptojmë këtë gjë që profetët që shërbyen në kisha e hershme në kishë profet, shërbyen në shekullin e parë, ato shërbyen ndërkohë që po shkruaj fjala e Perëndisë, që po shkruaj dia të re, mbas shkrimit të fjalës së Perëndisë, plotësimit të saj, mbaron shërbesa e profetëve dhe nuk kemi më profet mbas periudhës apostolike, mbas shekullit të parë. Zoti ka dhënë kishës ungjilltar, pastor mësues dhe pleqt, dhjakët dhe dhjaket që shërbejnë. Por nuk ka më profet dhe nuk ka më profeci sepse e gjithë çfarë ka dhënë Perëndia gjendet këtu. Por, shikoni pak më vonë edhe këtu, edhe nëse kemi profecinë thotë prezojmë sipas masës së besimit, shumë sa ngjo. Mund të merret sipas kapacitetit që na ka dhënë Perëndia ose sipas analogjisë besimit ose standardit të besimit. Çfarë do thotë kjo? Që ai që profetizon nuk duhet kundërshtojë në kundërshtim me besimin që është tashmë të zbuluar, pra me mësimin që mësojnë në apostujt. Kështu që fjala profeci ka më shumë këtë kuptim, që është një mesazh që vjen nga fjala e Perëndisë për popullin e Perëndisë. Pra, ky është kuptimi kryesor i fjalës profeci në Bibël. Pra nuk është kur herë që ne mendojmë për fjalën profeci, mendojmë për nesër ti do shkosh në Amerikë. Nesër do shkosh diku ande. Nuk është ky kuptimi kryesor në Bibël i fjalës profeci. Parashikim se çfarë ndodh. Është përdorur, por përdorimi kryesor i fjalës profeci në Bibël është përdorur në kuptimin e shpalljes së një mesazhi. Tani, apostulli Paul thotë, nëse keni profecinë, thotë, profetizoni sipas besimit. Pastaj thotë, nëse keni shërbim, le t'i kushtojmë shërbimit. Dhe këtu fjala është diakonia, që nga ku marrim fjalën diak apo diake, dhe që thotë shërbes praktike. Çfarë thonë? Në kishë disa kanë dhuntinë e shërbimit dhe shërbejnë në mënyrë praktike dhe në mënyrë praktike. Secili për jush ka disa mënyra praktike që mund të shërbejë në kishë. Dhe nëse ke dhuntinë e shërbimit, thotë, çfarë bësh? Shërbe. Por ne nuk shërbejmë për të bërë përshtypje, apo për të përmbushur veten, por ne shërbejmë për çfarë? Kushtojo, pra për hir të shërbimit, për shërbyer të tjerëve. Pastaj thotë, ai që mëson të jepet pas mësimit, mësues ai që kupton të vërtetën e fjalës së Perëndisë dhe u bërthen të tjerëve që ta kuptojnë. Dhe ai thotë, ai që mëson le të mësoj, thotë, mirë. Dhe mësuesi i mirë nuk është një predikues, anasjellës nuk po zgjatemi shumë në këtë, por kjo dhunti mund të variojë në mënyra të ndryshme. Dikush mund të jap mësim në shkolla e fëmijëve, dikush mund të jap mësim në një grup të vogël, dikush mund të jap mësim kudo.
Pra ka mundësi të ndryshme. Ai që këshillon le të kushtohet këshillimit. Kjo fjalë mund të përkthehet nxitës, inkurajues, këshillues, mund të jetë edhe të gjitha këto së bashku. Por ideja është këtu që nuk është në mënyrë të mosdoshme që ne jemi të kualifikuar siç përdorim atë që përmendi edhe Beni, që përmendi herën e kaluar që duhet të jesh i trajnuar, certifikuar si këshillues, por ideja është që ti ke një fjalë inkurajimi, një fjalë nxitje, një mënyrë që inkurajon dikën në kishë. Pra ka nevojë trupi për një inkurajues ose për shumë inkurajues. Pastorët kanë nevojë për inkurajim në këtë fjalë. Pastaj ai thotë që le të ndajmë me thjeshtësi. Këtu është fjala që jep me bujari. Ai që ka dhuntinë të dhënit e jep në një mënyrë të pazakontë. Por ai thotë jap me çfarë? Me thjeshtësi. Nuk e lëshon idenë para në vend pa vend, por ideja është që ai jep në mënyrë të pazakontë, ndryshe nga ç'mund të japin të tjerët. Pastaj, ai që kryeson thotë le të kryesojmë me zell. Drejtuesit janë ata që kanë dhuntinë që të shërbejnë të tjerëve që ta ndjekin atë, të ndjekin Zotin. Që u jep vizion njerëzit dhe që i frymëzon atë shkojnë mbas fjalës Perëndisë, mbas asaj çfarë thotë fjala e Perëndisë. Drejtuesit thotë shërbejnë me zell, që do thotë që drejtuesit nuk shërbejnë për të bërë përshtypje, nuk shërbejnë për të dukur, por sepse është e nevojshme brenda kishës. Pastaj, ai që bën vepra mëshire, thotë le të bëjmë gëzim. Çfarë do të thonë kjo? Do thotë që ka në kishë ato që shikojnë nevojë, ato që janë në nevojë brenda kishës apo jashtë kishës, dhe këta janë gjithmonë që u bën përshtypje të parit. Okej, ky ka nevojë, kjo është e nevojshme që duhet bërë. Pra ideja është ta bëj këtë me gëzim. Pra kurdoherë që ai bën vepra mëshire, që kujdeset për të ta bëjë me gëzim, thotë as për të bërë përshtypje, as që të admirohet, as që të respektohet, por thjesht me thjeshtësi. Tani këto janë disa shembuj dhuntish. Më lejoni t'ju them që te para Kronikës 12 keni një listë tjetër që tregon dhunti të tjera, apo edhe te Efesianëve, por ideja kryesore e cila është: nëse ne jemi shpëtuar, Zoti na ka dhënë neve një ose më shumë dhunti. Ju keni më shumë se një dhunti. Por për çfarë? Jo për veten tuaj, por që të shërbeni kishës. Por ju më thoni cila është dhuntia juaj. Më lejoni ta mbyll shkurtimisht me këtë. Cila është dhuntia juaj? Pasi mund ta zbuloni ju dhuntin tuaj. S'pari shqyrto vetveten. Pali dëshiron që ne të mendojmë me gjykim të shëndosh ose të përkohur për veten tonë, edhe për vetë dhuntin tona. Edhe çfarë duhet bëjmë ne? Le të shikojmë te zemrat tona. Le të pyesim vetveten, çfarë më pëlqen mua më shumë të bëj? Çfarë ju pëlqen ju më shumë të bëni? Përdoren kish. Çfarë shërbesa ju tërheq më shumë? Çfarë shërbesa ju kënaq ju më shumë? Bëjeni. Ne mund të mendojmë çfarë nevoja është ju shikoni nevojën në kish, shikoni nevoja fizike, shikoni nevoja praktike, shikoni nevoja shpirtërore, edhe shikoni çfarë probleme ndodhin. Ndjeni barë për të varfrit, ata që kanë nevojë, ata që kanë nevojë për rritje për shembull. Mendojmë nëse kish nuk po rritemi sa duhet. Atëherë ti ke një dhunti që ti mund ta përdorësh si kurse çfarë, cila është dhuntia ime. Ose a mendoj që kisha për shembull, ju mund mendoni që kisha Hirit s'është organizuar. Në vend që ankoheni që kisha Hirit nuk është organizuar, bëni diçka për ta organizuar. Organizojeni. Aktivitetet nuk janë organizuar si duhet. Mos u ankoni, ju dukeni që keni dhuntin e organizimit, organizoni diçka. A mund të ndihmojmë pak me organizimin? Organizimi duket rrëmuj totale. Lavdi Zotit që erdhën në ndihmosh, se edhe ne nuk dimë çfarë të bënim. Ne mund të shikojmë sa të efektshëm jemi. A jam mirë me gjërat që më pëlqejnë të bëj? A ndihmohen njerëzit për shembull pyesësh? Pyet ata që kanë një mendim të mirë, që mund të japin një mendim të mirë. Okej, si duket kjo? A kanë këtë dhunti apo jo? Tjetër, përvoja. Te vargu 6, apostulli Paul thotë nëse ka një dhunti le ta përdor atë. Pra nëse keni një dhunti përdore. Në përgjithësi nuk e merr vesh se çfarë dhunti e ke, derisa të shërbesh, derisa të provosh se çfarë dhunti e ke. Çfarë do të thonë kjo? Ka nevojë kisha për të ngri kariket, ka nevojë për këtë, bëj këtë, derisa të provoj gjitha gjërat e mundshme, derisa të zbulosh se cila është dhuntia jote. Por duke ndëtur duar kryq, ju kurrë do ta merrni vesh çfarë dhunti e keni. Ju thonë s'kam dhunti. Por s'keni shërbyer asnjëherë, sepse ose ta dish çfarë, po sa provosh si do ta dish. Pastaj, ju inkurajoj të studioni listën që jep Bibla. Shikoni të tërë listën, bëni një inventar. Mund të kem këtë, mund të kem atë, do të shikoni tre kategori të ndryshme, edhe shikoni ku shikoni vetveten.
dhe mendo për vojën tënde. Pastaj, pasi të ke zbuluar dhuntin tënde, çfarë duhet bësh me dhuntin? Dha mbash për vetë apo jo? Jo, duhet shërbesh. Domethënë me të, duhet të shërbesh trupit të Krishtit. Perëndia jep dhuntin që ne të shërbejmë me të. Edhe ne nuk duhet të themi, mua nuk më pëlqen kjo dhunti, më duhet një dhunti tjetër, por kjo është dhuntia që ka dhënë Zoti, nuk e kam dhënë. Apo jo, është dhënë me anë të Hirit. Pjesa e jetuarit si flijim ndaj Perëndisë, të jetosh ta ofrosh vetveten si flijim i gjallë i pëlqyer ndaj Perëndisë është të shërbesh në një mënyrë të tillë që ne marrim parasysh hirin e Perëndisë, mëshirën e Perëndisë, çfarë ka bërë për ne dhe çfarë ka bërë dhe vazhdon të bëjë për ne. Pastaj, nëse keni nevojë për ndihmë për të shërbyer, pyesni drejtuesit. Edhe në fakt, dy çunat kanë një pyetësor që do të ndihmojë juve, edhe më lejon të shpjegoj këtë pyetësorin. Pra është një pyetësor me 10 faqe, ju thoni ka shumë faqe, e vërtetë është shumë faqe. Por përpiqeni ta plotësoni, domethënë ka një vlerësim nga më e ulta deri te më e larta, dhe çfarë do bëni është që shikoni, bëni një pyetje, edhe kur shikoni vetveten tek më e pakta, e mesmja, edhe shikoni numrin dhe kaloni deri në fund. Dhe aty keni një tabelë që pastaj do të grumbulloni pikët. Do mbledhni pikët, do të grumbulloni një pikë sipas dhuntive të ndryshme dhe do të dalin çfarë ju dhunti shkeni. Dakor? Dhe ju mund të pyesni edhe dikë tjetër, pasi ta keni plotësuar vetë, për shembull, Gjergji e ka plotësuar vetëm pyet Valin. Vali e njeh më mirë Gjergjin dhe o Vali thon ndihmoj çik se duhet të kuptoj çfarë dhunti e kam unë. Po. Di që s'ngjelet hapi. Se përdor në emër tjetër në tërheqin veshën nga mbrapa. Pra ideja është që pyesni dikë tjetër që t'ju ndihmojë të vlerësojë edhe dikë tjetër. Edhe si do ta bëjmë? Ju lutem. Ideja është këtu që ne ju mund thonë, se kështu e kanë bërë gjithmonë këto, kanë dhënë sa letra, s'kan pyetur mua për letra. Apo jo, domethënë që ne do heqim dorë shpejt. Jo, në fakt nuk do heqim dorë shpejt. Javën tjetër do japim disa letra të tjera. Por, dëgjoni pak vëmendje, çfarë do bëni? Shiko çfarë do të bëj unë. Ju lutem, dëgjoni pak vëmendje. Merrni letrën, po ju lutem të dëgjoni. Ideja është kjo që ju do të merrni letra, do të plotësoni dhe do t'i sillni te grupi i vogël. Kur takoni me grupin, do të jepni drejtuesit të grupit të, do të administrohen në për grupet e vogla. Dakor, ato që nuk janë në një grup për momentin ose nuk vinë te grupi, t'ia dorëzojnë drejtuesit të grupit. Jemi të qartë. Edhe thirrja ime është për sot për ju, e di që e kam shkelur me kohën. Këtu keni një ekran, domethënë po kemi ne kryqin, hirin e Perëndisë në qendër, na tregon çfarë frutësh kemi dhe frutet kur nuk jetojnë sipas kryqit. Në fund fare, edhe një herë vëllezër motra, më lejoni të drejtoj tek mesazhi i fjalës Perëndisë. Shërbesa jone e arsyeshme e adhurimit para Zotit është t'i japim Zotit trupin tonë si një fij gjallë në bindje dhe në shërbim të Tij, në kishë, me dhunti që ai na ka dhënë për rritjen e kishës, për rritjen tonë dhe përparimin e mbretërisë së Tij për lavdinë e Tij. Pyetja që është sot për ju nga Perëndia përmes meje është kjo. A do t'i bini sot ju zërit të mëshirës së Hirit të Tij në Krishtin, apo do ta ngurtësoni zemrën tuaj ndaj Tij? Pyetja është për juve, le të lutem sipas. Pati dashur qëllor, ne vim në praninë tënde të shenjtë dhe falenderojmë o Zot që Ti je një Perëndi i madh, një Perëndi i mëshirshëm. Falenderoj o Zot që Ti ke treguar kaq mëshirë të madhe, kaq thirrje të madh, që ne mëkatarë rebel ndaj autoritetit tënd të dashurisë. O Zot, kishim rebeluar, por Ti na shpëtove nga Hirit, na bëre dhe bitët tu, na të bëre trashëgimtarët e tu. Dhe lutem o Zot që ne si trup do të jemi unifikuar në një mendje, në një shpirt, gjithë duke menduar siç duhet për veten tonë, duke menduar siç duhet në marrëdhënie me kishën dhe duke shërbyer në kishë për lavdinë e Krishtit. Në emrin e Cilit ne lutemi.